Sepse unë vetët e këshyrim në bashkinë e Maliqit Kosh, jeton ai, vetët të pi një gotë raki atje, bilas raki nuk pim ti Ambrozio, dhe mas dhe didësh, ai ish ushtarak, njëri shumë inderuar, jeton vetëm me zonjën e tij në shtëpi, mas dhe didësh i vete policia në shtëpi, natën, kontrol banese. Po pse? Po jo po si ti, jo po ke i qunë në Amerika tje, jo po i ka bërë një video vetë i me arme, ku dion. Dhe ti mund dënojsh po s'majtë arme, jo po majtë arme, sa ti armët merë me lejë nga të gjithë. Unë kur të shkoj tani, do detyrojmë tani Malisë, do dalë shëtitje me atë në Malisë, sepse po të shkoj prapë shpia ti ose i tjetri, mund të shkoj prapë policia. Vajtë për më aktivitetin Durrës, që ishit edhe ju për arkeologu unë shquar, e bëri shoqata Durrësi, e bën bashkëpunim me vetë bashkinë e Durrësi, sa jo administron Palatin e Kulturës, nuk e administron as presidenca, as kush, u respektuan të gjitha kushtet, nga 50 që i kështë të thënë bashkia, s'kisht as 35 veta të pranishëm, iku presidenti, u morë kryetari shoqatës, edhe ju dini se sa janë pensionet e pensionistëve tanë të nderuar, edhe gjop 50 milion lekë. Të një s'kam që bëjtë dhe shpëtojnë popët nga gjobit e dhe 25 prilë, unë tani do të dalë me qytetarët, rrugë më rrugë, për që do dalë? Të gjithë të shkojnë të votojnë. E kam për detyrë.